Shqiponia, mbroni Shqiponia, mos mbroni Korbat. Mos mbroni Korbat. Të prishin teatri kombëtar dhe të pastrojnë paratë e drogës dhe paratë e Edi Ramës këtu te teatri kombëtar. Si do të mbrojë teatri zoti Pasha? Teatrin e kanë mbrojtur me kurajo të pashoqe artistët dhe Aleanca për teatrin. Ne jemi do të jemi në mbështetjen e tyre me gjitha format dhe mjetet për të ndalur këtë grabitje kriminale dhe për të bërë që çdo përpjekje për të hapur grop tek teatri të kthehet në gropën e Edi Ramës dhe atyre që duan ndërtojnë këtu. Thoni gjithë tani në këtë format çfarë nuk kupton? Në çfarë patrona vjen tani kontakt? Do jetë opozita Partia Demokratike këtu? Nuk është kjo çështja. Nuk është opozita ka qenë dhe do të jetë këtu, siç po e shikoni. Nuk është kjo çështja. Çështja është që më në fund para çdo shqiptari duket qartë që nuk kemi qeveri, por kemi një band. Dhe tani është koha që çdo shqiptar ta kuptojë se kjo që po ndodh te teatri, nëse do të ndodhë te shtëpitë e tyre, siç po ndodh te Kunaza, siç ka ndodhur në Shkoz, siç ka ndodhur në Himar, dhe të bëhemi gati të japim një përgjigje totale si popull, ashtu siç e dhamë 30 qershor. Jo vetëm për ta sprapsur, por për ta zhbërë këtë band, për ta larguar një orë më parë dhe për t'i kthyer legitimitetin popullit. Do një mas konkrete ka opozita? Çfarë do të thënë mas konkrete? Mas konkrete në çështje policia vjen të çndron gjatë të sotme, nuk lejohet hyrja e personave të tjerë në teatrin kombëtar, nuk lirohen sheshi kombëtar. Çfarë? Aleanca për teatrin është ajo që ka përcaktuar gjithë aksionin këtu. Ne jemi dhe do të jemi në mbështetje të tyre me gjitha format dhe mjetet.